kur është pyetje obligimi jon ndaj prindërve ton, është respekti i tyre bëhen shkak dhe sebeb për largimin e ndonjë fatkeqësie. Po, bëhet sebeb respekti jot ndaj prindërve tu që Allahu Dhul Xhelal të ta largon ndonjë fatkeqësi që ka mund të mendohet. Si mundet të shpjegohet kjo? Kjo shpjegohet prap me fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku transmetohet edhe në Buhari edhe në Muslim, është rasti shumë i njohur për gjithë besimtarët se kanë treguar dietarët hadithin e pejgamberit alaihi wasallam në ato tre persona të cilët janë nisë rrugës dhe i ka zonë shiu dhe kanë himin i shpejt. Ato tre persona që i ka zonë shiu dhe kanë himin i shpejt, sprovohën dhe bjeni gurë shumë i madhë dhe ja uze hyrën e shpejtës. Edhe zdo kush prej tyre, ta shelut Allahun Dhul Xhelal me sinceritet të plot, që Allahu t'i kurtaliz dhe t'i shpëton nga kjo ersir dhe nga kjo sprov. E njoni prej tyre, ka qenën i cili ka respektu babën edhe nanën dhe thot, ja Rabbel Alamin, o Allah jem, o Zoti jem, unë e thot kum pasën bakti dhe i kum rrit baktit, kur kum marthet unë në shpi, mas pari thot kum shku thot të prinderit e mi, ja u kum qu tamni, ja u kum qu qumshin, pasaj kum shku të fmit. Mirë për thot një natë prej natëve, kur jam këthi, thot jam këthi vonë, dhe kum gjithë babën edhe nanën, i kish pas zënë gjumi. Në fakt, ashtu si ka zënë gjumi, ki ka shku ma atë enën me qumës dhe me tomëll, që a jape, për nuk ka dash që a prishe gjumin për respektin dhe nderin që ka pasën dhe i babës dhe nanës, kështu që deri sa ka ardhë agimi, deri sa ka ardhë sabaj, ato kanë fletë, ki kanë jetën me enën bikokën e tyre, kur janë zhu, kur e kanë pa, e vladi tyre, duke ndetë me enën dorë dhe me qumësin dhe nuk ja u ka prish gjumin. Thëtë o Allah jem, nëse këtë punën e kumë bothët për hirë tënde, në shpëto dhe në kurtalis nga kjo siklet dhe nga kjo fatkesi. Hadithi është i vërtet dhe guri largohët dhe këto shpëten. Këtë rast, po du me tregu se respekti i babës dhe nonës bëhët sebep që Allahu të në largon dhe një fatkesi eventuale nëse mundët neve me nëndodhen.